Situata në pikën kufitare të kalimit në Kakavisa vjen edhe rëndohet, situate krijuar për shkak se shqiptarët po mundohen të ikin përpara datës 16 gusht, pasi në të kundër detyrohen të karantinohen për 7 ditë. Kryeministri i vendit Edi Rama ka reaguar për herë të parë lidhur me këtë situatë dramatike, ku më mira shqiptar po sfiliten prej 4 ditësh. Kryeministri i vendit Zoti Edi Rama ka reaguar për herë të parë lidhur me këtë situatë dramatike, ku mira shqiptar po sfiliten prej 4 orësh në Kakavi dhe Kapshtic. Jemi në një komunikim të vazhdueshëm me palën greke për lehtësimin e procedurave, të cilat janë procedura të njëjta për çdo pikëhyrëse të Greqisë, për qytetarët e çdo vendi, përfshirë edhe qytetarët grekë që hyjnë në kufi. Ndërkohë forcat armatosura si dhe strukturat bashkiake të Gjirokastrës, Kërcyrës, Dropullit e Pelenës dhe Përmetit e kanë ngëdhirë me qytetarët që qëndrojnë në radhë në Kakavi duke ofruar ndihmë shëndetësore, ndihmë ushqimore, ujtopishëm dhe asistencë për higjienën sanitare në teren, shkruan Rama.